qendra kulturore e fëmijëve Kujti Malia çeli sot kampionatin e shahut mes shkollave nëntëvjeçare publike dhe jo publike të Shkodrës. Duelet e ditës së parë nisën me kategorinë e ciklit të ulët për vajza dhe djem. Organizimi I kampionatit është një traditë e vjetër për qytetin e Shkodrës. Pjesëmarrja në raport me vitet e tjera duket më e madhe, shpreh kështu instruktori I shahut Bernard Leka. Ky kampionat atë tepër I vjetër, jo më emër që ka fshikuar sot, po ka kanë shtëpia pionierë të dikurshme, edhe me sa diun mund të jetë viti 1947 kur ka fillu. Bile për koincidencë, baba jam ka kanë mësuar si I parë në tunë këtë QKF. Por nuk ka rëndësi kjo, këtu kena një mori fëmish, kanë arë shumë e shumë shkolla, ma shumë se vite tjera bile. Fëmijët pjesëmarrës po duelojnë me njëri tjetrin, por edhe po zbavitën përmes lojës që stimulon mendjen. Kam luajt të njëjtë ndeme me babin, edhe më kam su dhe vizje që ditësh, më kam su me kenë shu I bjën qa, edhe me pas afsit bjën për me lujtë qa. Shumë pëlqen se pëse I zhvillon mendjen e fëmijës. Pëlqen se luim kundër njërzve dhe më bash më su të gjënë. E kam su që të shkolla vjetër. Me sa lëvizje mund kundërshtare? Nuk e di. Kampionati duket I fortë për shkak të pranisë elementit cilësor në përbërje. Kampionati më thotë mëna ka më kanë shumë I fortë, sepse ka disa elementë këtu që stërvitin pranë ekipeve, edhe vaznis për atë çans kur të rrohet fëmijëve. Besoj të fitoh më I miri, këtu gjithsa hihet më shërt, nuk ka hije, nuk ka gjë. Në ditën e dytë të kampionatit do të ndeshen me njëri tjetrin nxënësit e kategorisë sikël I lartë.